Presidentja Vjosa Osmani është pritur me ceremoni të lartë shtetërore nga homologu i saj bulgar, Rumen Radev. Pas takimit, Presidentja Osmani ka thënë se Kosova është e gatshme për ta selluar edhe më shumë bashkëpunimin mes dy vendeve. Në një konferencë të përbashkët për media, Osmani ka deklaruar se ka marrë mbështetje nga Bulgaria për proceset integruese të Kosovës dhe për antarësim në NATO. Po, ashtu e njoftova presidentin bulgar për kërkesën tonë që do ta bëjmë për antarësim në Bashkimin Evropian. BE është një vend ku ne dëshirojmë të jemi dhe ne e meritojmë atë. Ne nuk do të dorëzohemi kur në rrugtimin tonë drejt këtyre antarësimeve. Kosova aspiron të jetë antare me të drejta të plota të Bashkimit Evropian dhe të organizatave të tjera ndërkombëtare dhe ne duam që të jemi në NATO për të qenë të sigurt. Presidentja Osmani ka thënë se BE-ja duhet të dërgoj mesazh të qartë të Serbia se nuk mund të bllokoj dialogun dhe të mos krijoj kriza për të ikur marrëveshjes përfundimtare. Kur në gusht BE-ja dorëzoi një kurnizë dhe në shtator kishëm një propozim franco-gjerman, Serbia ka krijuar krizë dhe ka provokuar tensione në mënyrë që të mos bëhet fjalë për marrëveshjen e përhershme. Interesi i Kosovës është që të sigurohemi që diskutimet të fillojnë sa më parë që është e mundur. Shpresoj se Bashkimi Evropian do të jetë i qartë në mesazhet të cilët do t'ia dërgoj Serbisë, se nuk mund dhe nuk guxojnë të bllokojnë dialogun. Ndërsa presidenti bulgar ka thënë se Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë marrëveshje përfundimtare dhe ligjërisht të zbatueshme. Teksa ka thënë se Bulgaria do të vazhdojë të punojë me shtetet që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, e po ashtu edhe për rrugën e saj integruese. Bulgaria mbështet plotësisht perspektivën e Kosovës në BE. Bulgaria ka qenë gjithmonë njëra nga mbështetësit më të mëdhenj të perspektivës evropiane të Ballkanit Perëndimor dhe motori i shtetës në këtë rrugtim, e cila ka nisur në Kosovë në 2008, kur Bulgaria ka qenë një nga shtetet e para që ka njohur pavarësinë e Kosovës. Sa i përket dialogut, të dyja shtetet të gjejnë një kompromis për të arritur një marrëveshje përfundimtare, gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht e zbatueshme, e cila do të sigurojë paqe e stabilitet. Presidenti bulgar ka theksuar se ushtria bulgare në kuadër të NATO-s do të mbetet e përkushtuar për stabilitetin dhe sigurinë e Kosovës dhe rajonit. Me këtë rast, presidentja Osmani ka dekoruar me medalje presidenciale forcat e armatosura të Bulgarisë për kontributin e tyre në Kosovë që nga viti 1999.